Vazhdojmë tani me pregaditjen. Së pari, me një int të thellë, do hedh 3 vezë të pluta. Vezët do hedh 150 gram sheqer. Do vazhdoj që t'i përzijej me mikser vezët dhe sheqerin, diku më prefërsisht 5 minuta, derisa të përzihet dhe të tretet mirë sheqeri. Ne vazhdojmë dhe i hedhim për bërësit e tjerë. Një gotë qaj me vaj ose 100 ml. Si dhe 200 ml qumësht. Vazhdoj të hedhë miell. Miell do shtoj dikun 8 lugë gjelle njëherë dhe do e kontrolloj se është mjaftueshëm. Nëse ka nevojë, do hedhim edhe një. Një pak kopë duhur për pjekje, si dhe një vanilë sheqer. Sëri dhe përzije me mikser. Të rodh në shpejtësin me të ullet. Për ma ishin mjaftueshëm 8 lugë gjelle mija. Për të pjekur kekon, unë do përdor një formë të tillë, të cilën brenda e kam lyer me margarinë që të mund të nxjerr më lehtë nga forma. Tani brumin e pregaditur të e hedh brenda. Tani në furt të nxeht 180 gradë dhe pjek tortën në temperatur të ullet për 30 deri në 40 minuta, por gjithmonë duke e kontrolluar. Keku është pjekur, se po e kam larguar nga fura, por dele që tëftova dikon për 5 minuta, për para se të rotulloj. Keku është gati, tani do vazhdojmë që të pregatisim edhe kremin që do hedhim brenda në mes të kekut. Ta lyer kekun brenda, unë do përdor 100 gram çokolat për gatim, si dhe 100 ml krem pana për rëmbëlsira, ose hopla, kjo është 200 ml-she, dhe mundohem kështu të hedh vetëm gjysën. Tani në zjarë mesatar, do pres deri sa çokolata të shkrihet. Tani, me çokolatën e shkrir, e mbulojmë këtu zbrastiren e tortës. Keku është gati, po deshët mund të lini kështu si është, ose mund të dekoroni. Unë dekorimin do e bëj, me disa fleta, portokall, në njënën anë dhe disa fleta limon.